en el salto de la historia de Dios, en el quinto día de la mujer, por parte del subsector de la Rodríguez, cada un sueño en el procedimiento penal, de aquí el procedimiento penal de la Norte de Tacoma, en Grito, de nunca han dado las mías, de prim procedura, de tiene mucho hecho en el suyo, en el chuchel penal, o se me olvide de la Gana el procurador y se han cuido de prim edura, la procedura de penal, porque nunca han tenido mi atusma en este momento. Gana, gana el procurador e është dërmulluar dokumentacioni i duhur dhe përfundimi ishte arritur në konvizionin që duhet të caktoj një grup ekspertësh. Gjykata vlerëson dhe mendon që prokuroria e rrethit shtortur duhet të jetë më kujdesshme në caktimin e ekspertëve, duke bashkëpunuar me ofisin e shoqërisë civile për të caktuar ekspertë të cilët janë të paanshëm, të pandikueshëm në këtë çështje e cila përveç shkak të karakterit të saj tepër të ndjeshëm që ka. Duke caktuar krahas ekspertëve arkeolog dhe ekspert të fushën të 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 përcaktojnë sa gjitha, nëse kemi qanim të media arkeologike, nëse kemi të dëmtim të tyre, cila është vlera e dëmtim të tyre, dhe mbi këtë bazë, prokuroria, në qofë se mund të arsyeshme, mund të ngrirë një akuzë mbi në punësi publik të cilë kanë cënuar interesat shetërore, kanë dëmtuar historinë e vendit tonë, kanë dëmtuar pikër historinë dhe arkeologike që janë mjaft të rëndësishme në këtë në vendit tonë. Propozimi gjykata e rezolvoi kërkesën.